qëtë dashur, po e besoj që veç se po vret, duar, kam pataten. Tashmë është edhe sezoni dhe koha kur do të filloj të mbilen patatet dhe këtu pra meja është fermeri cili e kultivon. Pataten është zoti Besim Regja, është nga fshati Barilev i komunës së Prishtinës. Zoti Regja na thuaj kur fillon, kur realisht e filloni me mbjell patatën edhe çfarë lloji është, cilës kategori takon të para këtë çetë. Patatën vetë se sot jam përgatitur për me fillu me mbjell patatën, meqenëse se këtë vetë pak jam avuar për akt lagështis, po është koha optimale për me mbjell patatën. Domethënë na jam përgatitur sot mrena ditës kam e fillu me mbjell patatën. Kjo është farë, dhe më thonë, për momentin jam farë të Agrika Kosovës. Prodhim vendor, kompanisë Pestova, është prodhim vendor. Për momentin po filloj me këto më së pari, edhe është farë agri. Kategoria? Kategoria A. E parë? Po, kategoria e parë. Cilësore, do më thonë. Na thuaj sa ki tokë cilës të mbjell është patate? Patate, këtë vit i kam prafërsisht 60 hektarë. Panjeve, besoj që përshirët edhe tuka, ku tashme do të filloj dhe të mbillet patata. Zoti Regja, juve tha që keni gogja shumë tukë ku e kultivoni pataten, po na thuaj sa punëtorë angazhohen dhe a do të mbillni edhe si vjetë këtë kulturë bujësore, ashtë sa keni mbjellur në vitin e kaluar? Po, këtë kulturë bujësore do të mbillim edhe si vjetë, pra përsi sa vitin e kaluar. Punëtor, momentalisht, sot i kam afër 7 punëtor, ndryshën, dhe më thonë, puna në bujësi edhe në kultivimin e patatës ndryshën. Kam ditë që i kam 4-5, kam ditë mas shumë dhe 5-7 punëtor, në për një ditë, kur i vjerë, në zjerë, kumpirat i kam. Kam një pyetje, sa kilogram patate e shpenzoni të kësa i mbilni këtë kulturë bujësore, sa kushton fara edhe a ka shumë shpenzime për me kultivu patatën? Patatja varet për lojt patatës qëfar e mjellë, do më honë shmimi s'ilët për 50 centve fara deri në 85 cent, 85, 75 në varet për lojt patatës. Shpenzime, unë e mjellë grunin edhe patatën, po patatja ka shpenzime shumë noja, se për afërsisht shkojnë veç farë 1500 euro në këtirë, në hektar tukë. Në hektar, mu për afesisht për një hektar më shkojnë 3.800 dhe 4.000 dhe i botë me nëzirë. Të marë parasysh që me kultivu sa do? Po, plenet tukë, zakonisht e kam tukë në qire, plenet, stërpikje, tujitja, punëturët, nëzirëja, kështu që është një kulturë shumë e shtetë. Na e spjegu pak të këqështja ujitjes shumë shpesh për merje në kuqe, ka pak problem, me qëfar sistemi e ujitni edhe plehun ku e gjeni, ku e bleni, bleni ashtë vendet apo këto? Jo, plehun këto e bini në kompani, të zakonisht plehë për momentin jem të punu me një plehë të Greqis, pësaj për këtë ujitjes, këtë pjesën ku e kam, është sistemi e berlepensit nuk funksionan, e kam një post ose bunar, Toj penja atje,
Këtë dikon afër 13 hektar, një vjet e miell patate, një vjet e miell grumë për ndryshim kulturës. Pjesën tjetër ku i kam, ka sistem të ikjes, nuk kem pas problem dhe i vitin e kalum. Vitin e kalum kem pas problem shumë madhë. Se? Mu si farmer që kom pas këtë e shumë patate, më ka kushtu shumë, për arsi se nga ka ndërprej. Ujt, kem pas një javë, po një javë, ja. Do farmer më dvogel arrit që me mri, më rana se javë, një ujtë, nuk më ujtë me mri, kom pas që me honë një dëmë shumë madhë. Se mungje se ujt, arsitimi edhe nuk kishëm, kishëm një javë, po një javë, dëmë 4 herë, mrena një mujt, mrena 2 mujt në kanalë. Pse përket për mu, unë kom pas dëmë, prëllimet bëjësis nuk është një dëmë veç vërshimi, ose veç djeli forët, ose veç fryma, ose... Po gjdo kulturë ka atë, në më honë atë dëmën e vetë. Ndryshëm për i vitin vetë, 2014-ën i kom pas 20 hektarë, 20 mi ka pishtë e kështia. Nuk kom pas kërfa kompenzimi. 2015-ën nuk kom pas, në sonë drejtë nuk kom pas. Ase me 2016-ën nuk kom pas, kësa e përket me i. 2017-ën ka pas vitin e kalum, ka qenë, onë e kom pas pengesë, mos u ikjes, ose mos furnizimit me ujë, kësa e përket ku i kem pas, furnizimin për sistemit, ka pas pjesë që i ka pas për i domit që ke dim e që nëmë vera pak e hershme dhe që pak mraz. Vëtën përgjithi të kralë herë ose... Po, është pa mund që me pështu se klima është nga që ashtu që më ndryshën shumë. Zoti Regja, a mund është t'lute me nga të regu se si qëndroni me subvencione dhe grante? Keni marë grante nga Komuna e Prishtinës, tashmë e nuk jep subvencione, por grante dhe nga Ministria e Bujqësisë. Me qënë se juve me ashtë sa të reguat, kultivoni ndoshtë të ndërmës shumëti në Komunën e Prishtinës, patatën edhe pëme perime tjera. Une, se përket subvencioneve, me subvencione kemë shumë probleme, për arsy dokumentave. Unë i kam afërsisht 100 hektarë që i përnej, do me thonë, do me thonë 100 fleta për sedusë, ose të 100 vetë me marë dokumenta, ata është problem shumë i madhë, për gjysë, për afërsisht për gjysë të i marë subvencionin e gjithë, për arsy që s'më i bëj letra, për grande, dhe këtë vetë, unë e përnej për i mas luftë e granë nuk më marë kërë. Pse? Jam përfitus një grande 2014, nuk më ka paguë, arsyja jem e kum kryu objektin e krejt, arsyja leja dërtimit, e kam zhjetë dhe lejetin dërtimit, dhe me thonë nuk më ka pagu. 4 grand nuk më këqu kur. Dhe i këtë vetë nuk më morë kur grand. Aja vlen me u kultivu patatja, po e përmendi që s'ka grand, s'ka subvencion, është shumë zorë me i marë. Me e tregu pak si që ndonë puna me shqitjen e patatës. Si e shqitë një? Me shqitjen e patatës jenë dy njëra shqitjes. Une shkajnë a drejtimin kam kontrat. Dhe më unë me kontraktaj me kompanin PSTOA, për një shëri pa qepsë. Po. Që i ka për përpunimin e tyne. Kam pas, në vitin e kalion, kam pas edhe me korallin. Një mënyrë i kam kontraktu, po pjesën këtë vetë, pjesën që asë e kam kontraktu, është me jetë pashitë. Sa kilogramin pjesë e marë? Pa i është një pjesë, veç nuk jenë shku në këtë vetë, në këtë vetë nuk jenë shku. Do me onë i kam një pjesë shumë pashitë, ka farmerë shumë që nuk kanë shitë e që patate. Që asë i kanë të kontraktu? Ta është të flasim në përgjithsi, përveç juve që e kultivoni pataten. Aja vlinë dhe në Unë menaj, patate është një kulturë këgja e shtrejtë, është një vjeqare dhe është e shtrejtë. Krasi me shumë kulturë atyra në bërstej që është këgja shumë e shtrejtë, është kulturë që është gati mera unë apej kulturë, se nuk e dënë temperaturën, nuk e dënë lakështi, nuk e dënë djelin, nuk e dënë dritën, shumë sene. është edhe kulturë e shtrejtë, edhe kulturë e shtirë. Besaj që jo për patate, po gjdo kulturë në Kosovë, që millet normal me mase, jo është me millet në honë shqitet, qa shqitet, shqitet. Në mund që e kjetë e pranë nuk shqitet, gjdo kulturë në Kosovë, që millet dhe që e dënë drejtimin, qatë kulturë që e millet dhe qatë prodhim, ka më shqit dhe ka më javlenë për në.